Ky është Besart Gashi, i cili është antar në Akademinë e Arteve Evropiane Meseli në Paris. Ai ka zgjedhur një mënyrë të veçantë për të ndëruar figurën e komandantit legendar Adem Jashari, me rastin e ditës së flamurit nëpërmjet artit të tij. Figurën e komandantit legendar Adem Jashari ku vendos sot me bon për nder të ditëlindjes së tij. Edhe për nder që pa figurën e tij sot si shumë në të lirë, edhe si shumë sot të realizu historie. Kështu që me knasi ku vendos për nder ditëlindjes së tij të bëjnë dhurat vogël, një punim veçant me kopset metalit, edhe që do të realizohet sot dhe do të përfundohen për nder të kësaj ditë të madhe. Ajo që transmeton figura e komandantit është edhe arsyeja e realizimit të këtij portreti të veçantë. E kam përzgjedhur këtë foto që diçka më tërhiq shikimi i tij edhe vendi ku a dali para akullav, edhe ato fjalë që i thot që vetëm një besa besë kemë dhe ato në kemë bën një vdekjen e gryk të pushkës. Kështu që më ka inspiru edhe më ka motivu kjo foto e tij me bon punim edhe besoj që ka më dal diçka e veçantë. Paqen e ka desht më shumë se na, lirinë e ka desht më shumë se na sepse edhe jetën e ka dhënë. Nuk do me thonë që akon vetëm për luftë, akon edhe për paqe normal që edhe sakrifiku, krejt familje ka sakrifiku për këtë ditë. Kështu që se di, nuk e di pse, po kjo foto e tij më pëlqen, ky shikim i tij më pëlqen shumë edhe thash edhe më herë që më ka motivu me punu këtë fotografi. Sa herë punoj fytyrën e komandantit legendar Adem Jashari, më shtyn emocion. Edhe të banë me kuptu edhe me ditë se sa është shtrenjtë ka qenë liria. Edhe ndihesh krenar normal që ki mundësi me punu për këtë njeri. Edhe emocioni s'mungon, thash edhe më herët, po është një ndjen që ti nuk e kupton se nuk e realizon. Kështu që unë e kuptoj ato e kam shpirt edhe nuk pritoj asnjëherë me punu për komandantin legendar Adem Jashari, jo vetëm për to, po për krejt ata njerëz që kanë dhënë jetën për njerëzit. Tashmë bëhen 6 vite që Besarti realizon çdo nëntor punimet të tilla, të cilat shënojnë ngjarje të rëndësishme të kombit shqiptar. Tash bëhen 6 vite, këtë muaj, nëntor, këtë muaj të lavdis, që mirëna vetëm me artë, vetëm me figurë kombëtare. Vetëm ata njerëz që kanë dhënë jetën për këtë ditë. Nuk e di pse, po kom lindë me një vend që ka sakrifiku shumë, ka sakrifiku, jem kanë gjithmonë një kanë përshtypur, të shkelur, torturuar, tani dim këto sene, po kom lindë prej vendit prej Treves që gjithmonë ja ka kthy pushën të më hasmit. Unë si ri, si mosh 9 vjeçare, s'kom pas mundësi. S'kom pas mundësi të dhënë kontribut për vendin, kur ako nevoja. Kështu që tash e shëtë arsyeshme në liri, falë tyne dhe më thonë që jena në liri, të punoj për ta, mos t'i harrojmë këta. Të realizojmë vej pra arti edhe t'i kujtojmë që është më smiri. Ti mësojmë prezat e ri dhe më thonë se liria nuk ka ardhë prej qilët. Lirin ne kanë pagu njerëzit më të mirë të Kosovës me jetës. Kjo është arsyeja pse kom vendos me punu vetëm për figurat e ndryshme të kombit shqiptar. Është ndjenje veçantë të punosh emblem me gjojët fyshekve, sepse me fyshek ka ardhë liria, me gjak ka ardhë liria. Edhe në këtë atë emblem, do më thonë, simbolizën gjakin, gjyra kuqe, gjojët e fyshekve, kështë që është shumë punimi veçantë dhe shumë i pëlqyrë në bendin të.
Me artin e ti, Besarti ka arritu t'i dërgoj për te kufive heroizmat e dëshmorve të vendit ton. Ai, me figurën e heroit Agim Ramadani, ka arritur që të hynë në librin e rekordeve Guinness. Krenari që një hero, kontar, ta dërgoj emrin e ti në librin e rekordeve Guinness. Sepse, në librin e rekordeve Guinness, njerëz shka të ka të baj me luft, shka ka të baj me... që kanë dhënë jetën për liri, domethënë, pavarësisht çfarë vendi nuk konsiderohen aty, nuk i duajnë si natë, që i duajmë i respektojmë. Kështu që për mua ka shumë rrezik që kam ndështuar ai punim, por deshti fati Zotit që u realizuar sa më mirë edhe u pranuar në librin e rekordeve Guinness. Aja vepër është e heroit kombëtar Agim Ramadani Katona. Aja vepër është punuar me kopset metalit, të cilat me tela, domethënë, të cilat kundesht me simbolizu telat, gjembat që kanë qenë, që në kanë dhënë padrejtisht me shtetin nam Shqipëri. Kështu që kom realizu Shqiponjen, njënë pjesën është Shqiponja, një kraj Shqiponjes i vitit 1912 që është ngrit në Vlorë, edhe Agim Ramadani. Domethënë e po, ka prej 1912 e zdedhë të Agim Ramadani kretë sakrificën e shqiptarve për bashkim e kum realizu qatë vepër dhe është realizu në Gjilan. Sot aja punim aja vepër që ndrën krenore dhe më thonë në kazerme në fysikës në Gjilan dhe ushtar, normali oficer, kadetri, burën me atë vepër edhe normal që motivohen me punu sa më shumë për vepër. 52 ditë kum bo me punu me realizuat një vepër arti. Pas të dy ditë më ka nejë kamera në brapa, gjitha detaj, më ka inqizuat atë dusht, është dasht me dërgu në Angli. Edhe kanë qenë 4 profesora të artit, me diplomë, profesora që i kanë këshyur regullat e genisit, dhe më thaë për mbahe më në gjatë punës. Ka qenë një punë shumë sfiduse, dhe më thaë, kush dërë me hinë liber të genisit, do të me matë vetën shumë, sidomos asaj punime me kopse, sepse ma e keqja ka qenë si këto kopset din mu këthim brapa kur të takua njona me tjetrën, sepse këto i open me presion të ajerit. Për realizimin e kësaj vepre, janë përdorë mbi 3 milion kapse metali. Ushqekë, ushqekë, se mre t'ja dëris, ushqekë,